Nuk ka bo si adet edhe shpesh kom siklet. Hajl gjë kompjuter që kira ti n'internet, që ti ko ke lidhje. Qysh me gjetin zgjidhje? Me thonë mu pajtu e mos me fol pa lidhje. Ta pajtu edhe një kiss, edhe pse se kom let. Ti ma qon atë falsën me vetëll për pjelë, s'di qa me bo. I hothoj kryen ekran, menoj vet me vetit se his po ma han. Pytja e zakonshme, a ka naj sentre? A dole naj kat, tash ku je, me kon je? Një jo ma kthen edhe ato në 10 minuta. Menoj vet me vetin, në cilën ven u guta. Hey, që një kong dashnis edhe ta lexoj adresën, po m'hidhet me thon Vete kom banesën, ma mirë po thom hajde e ta gjes një kafe, shkojmë rrim naj kon e i ndrojmë dy tri llafe. Përgjigjen po ta di, hiq mo ma kallzu. Hajt se tjera herë, se te gjyshja kom me shku. Hajt po ndrojna tem, po qa me fol s'po di. Ani ka ti naj sen, naj dashnia, simpati? Apet më thuj ju, kishe kërku s'po don. E ndron temën e më vet, ti a dole me naj kon? Loqk me kërkon s'po m'dilet, e ta shkruj pika pika alla hile, veç mos thuj tung tash se ika. Në me sen tre sahat me një ven. S'po vjen, e mu gjumi, sa kam zen. Raf më bon e gjithë du okej. Kall me bëth, kur bi qet display. Në me sen tre sahat me një ven. Ti s'po vjen, e mu gjumi, sa kam zen. Raf më bon e gjithë du okej. Kall me bëth, kur bi qet display. Zemër një kin të honqa që halos të pas me pa. Me shkrunet më dha e ke shkru. Jam të u la, pse s'ëm thire edhe mu? Me ta fërku shpinën tani bashk kishëm dali me shëtit kit.